Rritja e numrit të papunëve, ngritja e çmimeve të produkteve më të nevojshme për jetë dhe thellimi i krizës politike dhe ndëretnike, si duket kanë ndikuar që qytetarët e vendit të jenë teje të rezervuar për ndryshime që mund të ndodhin gjatë vitit të ri 2013. Qytetarët që anketoi Alsat M në prag të festës së vitit të ri, thonë se kanë humbur të gjitha shpresat se një ditë standardi i tyre jetësor do të përmirësohet. Dhe për këtë fajtore shohin menaxhimin e keq me shtetin nga ana e qeverisë. Vallai për me çdo politikan jo, e politikan se di. Ku e dim, smuj me di se kush i ka fajt valla. Sa kemi pat në 12 sa të kemi 13. Ma më nuk do kesa kur zon. Ja ja, s'ka më mirë, zbot më mirë. Ja ja, si os shku, s'besoj që vot më mirë. Kriza e madhe. Pse? Për çfarë? Po fajt e ka qeveria, kujt e ke fajt? Ajo s'ka domaçin lak. Ajo së është e që u, si që i duhet me rendë, hargjime të kohë të abon, më baran që se farë së pomenika që pali dhe iqë, popli e ndo poshtë e naltë. Ko ka të bëjtë përdo? Kur të jetë më mirë, njëj do të jetë, ende më vështirë do të jetë, krize madhe, nuk ka punë. Fajtor, kush mund të jetë? Qeveria? Kishte edhe disa qytetarë që u shprehën pjesërisht optimist sa u përket pritjeve për 2013-ën. Ata thonë se presin që gjatë vitit 2013 të shënohen ndryshime ekonomike, por edhe politike. Si që gjithë kusht ndryshime ekonomike e politike, jam shumë septik. Ca? Arsia dihet. Si shkojnë punët, si pasu, si rjedhin? Nuk jam këtu, jam jashtë, po si shofi nga këndi jashtë, s'kam shpresi, o s'bëjnë. Pa u qekom në shtë pubovo, vene. Prez diçka më e mirë të ndodhë, të kemi gjendje më të mirë ekonomike, punë sociale më të mirë dhe të nëngjallet ekonomia. Ga viti 2013 presëm i shalot botë më majerë, se 2012 ka konë një vit katastrofë, 2013 shpresojmë më të jesë më majerë. Vetëm një dhe shirkon. Gjithë shqiptarë këtë që janë bashkohen edhe gjithë burgosit ku janë pa fajshën burgosëm që të lirohen. Ndryshe të gjitha institucionet e Maqedonisë, duke filluar nga qeveria, në uratat e tyre për vitin 2013, deklaruan se do të bëjnë përpjekje të vazhdueshme për krijimin e kushteve sa më të mira të jetesës për të gjithë qytetarët e vendit, por sa një gjë e tillë do të realizohet, pritet të shohim.